Për të tretin vitresh, numri i gjedhve në vendin ton ka pësuar rënje si pas shifrave të Instat. Nga 298.000 krerë që ishi në vitin 2022, në vitin e kaluar u registruan 263.000 krerë. Krasuar me 8 vite më parë, rënja është më shumë se drastike. Nga rreth 506.000 krerë që Instat raportohen për vitin 2015, në vitin 2013, numërohen 263.000 krerë gjedhë. Pra jemi në një situatë ku numri i gjedhëve është gati përgjysmuar. E njëjta situatë paraqitet me numrin e bagtive të imta, por me ndryshimin e vetëm që këtu rënja e krerëve ka nisur një vit më pas, në vitin 2016. Sipas shifrave zyrtare të Instat, në vitin 2016 ka pasur rreth 2.900.000 krerë dele dhe dhi, ndërsa në vitin 2023 numërohen rreth 1.850.000 krerë. Po për periudhën 2016-2023, numri i derave ka rënë me 66.000 krerë, kurse i shpendve me rreth 1.200.000 krerë. Rënja e numrit të kafshëve ndër vite është shoqëruar me rënje të prodhimit të produkteve bazë të qumshtit dhe mishit. Kështu nga 2017 deri në vitin 2023, janë prodhuar 17.000 ton mish lop më pak. Me rënje 7.000 ton është mishi i deleve dhe 5.000 ton ai i derrit. Kurse prodhimi i qumshtit për këtë periudhë kohore ka rënë me 255.000 ton për të gjitha llojet e baktive. Me rritje 83 milion kokra është numri i vezëve të prodhuara.